vet gërsheta, ti nuk mrova dhe të ngrohan gjirin ti. Kur si pëllumba nga shiu i verës, u strehuam në qati. Shiu i verës flokt mi lagu dhe të mbus mi lageti. Sa shumë të doja vetëm kur thoshe, lutem mos u ndaloshi. Shiu i verës, shiu i ngroti dashuris, ma kujton atë puthje në qati. Lutjen të ne asë më lëndë gjoj, lutem bje mos u ndaloshi. Shiu i verës, shiu i ngroti dashuris, ma kujton atë puthje në qati. Lutjen të ne asë më lëndë gjoj, lutem bjerë e mos u ndaloshi. Gërsheta ti numrova dhe të ngrohan gjirin ti. Kur si pëllumba nga shiu i verës, u strehuam në qati. Shiu i verës flokt mi lagu dhe të mbus mi lageti. Shumë të doja vetëm kur thoshe, lutem mos u ndaloshi. Shiu i verës, shiu i ngroti dashuris, ma kujton atë puthje në qati. Lutjen të ne asë më lëndë gjoj, lutem bje mos u ndaloshi. Shiu i verës, shiu i ngroti dashuris, ma kujton atë puthje në qati. Lutjen të ne asë më lëndë gjoj, lutem bjerë e mos u ndaloshi. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin më tri personte në Kosovë Show, Aida dhe Arti si gjithmonë. Ma mojnë frontin e unë e bëhme gati për një energji, sepse sonde kemi maraton me misafir, kemi shumë misafir, po e kemi të gjithë atraktiv. Po e qesë gjysën për veti dhe gjysën misafirit që po na vjen, nuk pekush sej, po s'ka nevojë shumë për energji, se ka energji bolë, që kemi po në kongën e fundit e ti. Kemi të bëjmë misafirin e parë sonde, një djallë që ndjeni të gjithë, dhe tash nuk ka këndu, ju ka futë botës këndimit. Kongën e parë, tash vetë sa ka lansu, që përthojnë të në Shqipëni, dhe në thojnë e ka lëshu, në Kosovë. Është burri një këngëtarës të njohur, është burri i motrës një këngëtarës halamat njohur, e ka baldësk, Era i Strefin, e ka gru, Nora i Strefin, Robert Berisha. Hajde, Robert! Valla, i mëgdia këmë ka budi për në jemiqë. Referat gati e bërë, mi brama Robert, ta kam mbush gotën me pijen zyrtare të emisionit tonë Golden Eagle, e kemi da për gjysë sonde një, jo pse kemi pak, po energjik i balë, po hajde edhe një herë, Allah, shpërblet, Allah, mi se gjetëm, për shëndetje. Hajde edhe Art janë pjesa e pandashme e materjes tonë dhe quajtu në Kosovë Show. Robert, mi brama, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, shpëtim, falemderit për ftesën. Falemderit juve, e bona një hapje, thash Roberti, dhe i tash është më me muzikë, po jo me këndim. Tani,
Ja ka fillu, ndoshta ke këndu, sigurisht ke këndu, po... Bek vokale, po, ma shumë muzicien, po. Publiku halos t'ka pas i solis kështu edhe të regona pak pështypjen edhe komendet e parat njerëzve. Që shken? Paj, nashta kanë prit, qërë që dole në këndim, nashta se kanë marrë shumë, po mrej për Kosovë, se më kanë njohë si muzicien edhe su konë shumë qudi për ta që më dalin këndim. Po në Shqipni që se më kanë njohë. Kanë menu që jëmë nëjfar sigurimi në orë, se jëmë ku marë pjesë në... Koncerte? Jo, në Dance with Me, ku ka marë pjesë në orë në Shqipni, tre mujë ku më nëjnë Tiron. Edhe që atër u shtresha dhe ma shumë, e feshën kënë janë ajë sigurimi, ako në ajë diskotekë, pronori në ajë diskotekë. Si, vishë me kësë në orë, në të bjenë kështu brëllë. Nuk e janë dishë këtu i bojtë, sintizaj zerat, arë toni e dinë, so problem është. E, tu shku në fitness ka pak, e kanë thonë nëjfar sigurimin ashtë ashtë kjo, adin se kanë ditë që... Kydjoli, kyqyuni. E këtu se kanë pritë edhe qaqë keqë, po komentet nashta kanë pritë që ju në komedonë me nëjë balada, me nëjë kongë pak artistike, se kanë pritë me qitë farë stili, po komentet jenë të mira. Unë me zërë së më mja shtinje zë me pëlqyni kongë, komentet shtinë me punu sa ma shumë. Nashta projekti jarë shumë ju pëlqenë ma shumë. Të kërë atash kështu pytja i me konkrete për ty kështë të bekon, atë ka shti me kënu gruja, a baldëska, a vetë? Vallojnë i darja. I darja. I darja. E, e robe. Po, se për fom, fom, këm pasë dhe shumë herë këm fillu me këtë biznes. Dhe me këtë, me punë, bëmëne me muzikë, me sinonim, vlasaliju, ne. Jëm pak një generatë ma e vjetë, se nashta njësë menojnë që i kom 25-6 vjetë. Po, ku e gjatë vjetë i kom. E, edhe pi norës, fama, tash edhe pi erës, ne ka... Na e ka zborë fosin që i thujnë, na që i thujnë. Na ka zborë ftyrën, ftyrën. Valoj mirë e ki. Na ka zborë ftyrën. Edhe, s'kum pos nevoj për fomë. E thjesht për i dare. Për i dare. Që të punë e di mas mirë ti me bu, të kisha ditë me shtru ploka, a laminat, për të bëj besë si kisha i kësa i punë e heqë. A besit, gjeps. A gjeps. A këna uf. E kom në shtetësin Amerikone, isha shku në Amerikë, për të bëjbe me shtru ploka, a laminat, milioner bëvësh. Oshtë të vërtet? Oshtë dora shtrajta atje. Oshtë të vërtet? E mjeshtra. Mjetë e katërur, 200 dolarë. 200 dolarë, mjetë e katërur. Shumë mirë, Robert, kongën e pare kemi po, e, për një 4-5 ditë një javë ka bosh shumë shikime, do më thonë po pëlqijet. Po? Po pëlqijet konga. A ta përmene që po pëlqijet konga, a që je burin orës? Tonat ka pak. Pyetje idiote, bajën e ba. Kërë një? Kërë të kërë një? Jo, mirë është, mirë e ke pyetë shumë. Edhe pëlqejet konga, edhe normal që ja kum po hajrin grus. Edhe në ashtë që të klikimit, hajt e këqyri, ma din masi konga, por hajt e këqyri në që ka bu. Kështu që klikimet, qërë me klikime fort s'po mina, që s'a s'po bëshin edhe po bleshin ka pake. Po bleshin. Po bleshin ka pak. Me rajt vetën, shumë keqë me rajt vetën. Ma mirë 30 klikime, e me dojnë me knu, e të mija të kon, 3 milion për 2 ditë, asë Rihana si bën, po këtu në Kosovë për bëshin. Për bëjnë. Po bleshin ka pak. Nërpion për shesin me thasë. Po, a? Klikime. Të tregu ilpionës. Robert, a keme të po në i duet me Norën ose me baldës këntonë e erën? Me erën edhe ashtu se kem stilin e njëtë. Edhe ty bendishë që i kam bo këto kontratat me Amerikanë, me Gjermanë. Ty bendishë, a? Ty bendishë. Me Norën ashtu ama se edhe ajë mundet me kënu ajo që të stilë, po mënoj ka popullorja, ka popfolki. Edhe... A keni provu në herë me Norën, në i mazdarë keme kënu kështu ka shpije, për qëfë? Kërgja, si shpesh nujna. Po thua? Kumre, valoj. Kura, mas të thani darë ka para darë? Ja, para darë ke se mazbukës preferuat me kënu. Por rënohet trupi? Një dy orë me të disat... Këthilët? Për përnohet ushqimi e sene. Konga është një kongë, e keni pranu që është një kongë huazume, me mirë kuptim, sigurisht. Po. Pse bashkë qatë kongë? A din qysh, me këta djemët, Nertilin edhe Granitin, Massive Production që jëm të punu, jemi, përmënoj bashkë jemi krejtë aty në studio, këta bashkëpunojnë moti me Bugare, me Rumune, me Balkonca, se s'kejmë ku me, su më bashkëpunojmë na me Amerikanë, se s'kejmë atë stil, kështu që jëmë qëtu në gatë. Ofër? Ofër, neve. Ata na ka njësë do kongë, na jo kemi njësë aty me do kongë, kështu që edhe së më ka premtu koha, edhe nëse të kësha posë koha ma shumë, në ashta kësha bu diqka me kongë këtu me djemve, po më pëlqej, edhe këmë di që u do në 2010-ën, edhe di që është hit në Balkan edhe këtu,
Me pas dosht me vjedha se kisha bu made in Albania, se ata e kanë made in Rumenia, unë e kom made in Albania. A i thot dumla dumla da, unë e kom bu domla do metro. Si më nëmi ikë që me vjedha, se komentet, ha, konge vjedhë, në thashe, keni zbëllu Amerikën. E ta shtetë të kërë. Ta shtetë kërë, a ma mirë, me najtë, ku ke qërë ma herë atë i tash në komponim edhe në të bo muzikë, a tash vetë solistë. Cilë është ma përgjësirë, Robert? Allo, shpëtim, ka gja problemesh. Se ti i kite dyja ti ki përvuta. Ka gja problem që ta sheposh që nuk është letë. Po thua? Mi hik saj punë nuk është letë, po mënoj mi pos njeri kushtet dhe me pos ekip që ti krynë ketë si këta të hujtë që i kanë. Rihana e koni njeri që vishë ja krynë që të veshë, djatin. E koni e tjetër që ja krynë vishë të të majtin ketë vetë. Nga mas teksit, nga mas spotit, nga mas atë e vetit të i bojt kamerat. Vetë. Se këta intermedia së kamera s'pi bojnë kërën e fundit. Vetë i bojnë kamera të shkretit, vetë të kritit, vetë kret, vetë të qutega. Ko gja një farë angazhimi është adin edhe është problem, nuk është letë, qëta është pjodi këjtë kolegve. Me pas ditë që është që ka që fështirë, e shëhi? Adi që është u futë, ata është edhe, adin këti i kum pritë këto sena, adin edhe jëmë koni pregaditën që sështë letë, po njeri kur të dërë një punë, ne du qatë shumë muzikën, kështu që jëmë futë me vullnet jëmë futë. Ponë sa moshkoj a femna? Së djallë bukurosh kështu me moshkoj, apo gjelezon të ashtë nora? Jo, besë s'ka qa me gjelezon. Na që 10 vjetë jemi bashkë mësua e me këto sene. U bo njajtë? Êshtë mirë. Na në qitë biznesin a futë, tash edhe ato dhëtë me doshtë moshkojt, edhe mu femnat, s'ka gjelezi. Ja njëse me gjelezon, qere një mini market, lëshë kësha ty për nën me ketë familjen, edhe a je futë në showbiz? S'ka mo. Me pas njësë jo dole fotografijë, s'dole fotografijë, kështu me pas njësë unë asaj, ajo mu atëre ishdosht me lonë këtë punë. Êshtë në vërtet, uran, a bëdim po, është interesant, për shemblë të e padin, në këtë rast nora ty të të po, të të që dikush do buzë, në i femën, në i belë. A, ka përvesht a i nuk. A, ka përvesht, ka përvesht a i adin. Të rekona tash, këtë ndjenin ti adin, se dhe grusë kanë herë të qojnë, ashtë në i fotografi, kështu në i buzë, në i vetë, në i ati kësi, i mërzim. Ka gjithë shka, ja, nuk është letë. Nuk është letë, ja. Po, deri sa se kuptën, deri sa se pranon në qysh pi fillimit, atër ma mirë mësë mi i kësaj pune heqë. A dënë me këndu dosma, Roberti? Dosma është problem. Dosma ka qatë shumë këngëtarë të mirë Kosova, edhe që kënojnë live, edhe që kanë, ka gjani bagaj të madhë, du të mjë alonë atëmve se bujnë mas miri. Unë jemi rinë këtë punë, ma përpara i shahik shtë në mromi e rinore, qysh po kënojnë këtë qështu, si të mos ta playbackat në 10 minuta edhe pe i shpije. Ti, a dojnë me kënojnë playback? Live. Ja, unë e dojnë me kënojnë live. Mbromje. Ja, playback. Na shta këtu femna, të janë njës prej grusë tem, edhe këtë kolegjet e saj, e kanë vështirë se playback du të me kënu, se së mund është i me orkestr, më një përcel që të kongë që i bojnë ato në studio 30 kanola, që ka së shtinë aty? Ti dëshmi morë 30 veta orkestr. Kështu që ato si kanë mundësit, a muzika pop folk populore, me një muzikantë mirë si Artonin, një violin, një gitare, tre veta e bën atë muzikë. Kështu që është për neve shumë a letë. Dojnë më këthi pak të këtu, thashe themet e medjes rozë në lidhje me lapu, me qeshtin Robertin Nora. Po. Thashe në udanë, një tindje ke vetë, ju kjo s'ke me këto, ju... Do falë, parashikim është interesant, nështë ati e konë të dojë tu, aja është ku ditë lindja, abëdim. Jo, ajo, po, për diqindje ka qenë me një koncert. Edhe, u doshtë me shku me kënune, valojmë për masë nuk me mi shku e ku kënën ajo. I ka roba shepremte, 25 morë si diqindje një ka nëra, për shrizaj rastin një arru, mas 2 muje. A mas 3 muje që vje. Vititashët. Qëre, gjithë dhe të shift ka asi probleme e përlomje, adin, me janis me të shku mirë 10 vjetë, vesh mirë, dikur bësh, bëhet të uqërbe se përna shkën të e për mirë, a për lombre, për akse s'për rjetë, po. Gazetarët e kanë qatë punë, edhe ata e kanë i dore, shkrujnë, një shkrim e këmë letëzunë, mështë përmeni cëla gazetë, në internet, titulli, ta shqyqër titulli, Nora me një moshkull tjetër të stradës. O, zës kanë shku 2 sekunda, pape, po mështë i dhe shau, bo. Aty, ma ndi, kur hinë që me po, bën kongë me dy tonin. Ta sha, konë mu abeti me bo konga, su konë mu abeti me bo, veç, adin, për të me thonë titulli, adin, që qëfar, ajo është mjeshtri e gazetarve, apo me është me shqit lojmin. Do të mi kuptu edhe ata. Qësh një është kuri zëtë lojmin, për shambull? A është e farë ndjenje? Pa, di, qësh, u përfëll, qatë shumë, nashta të ishim kongë, kështu,
ma tri edhe më s'kishim pas fëmi, se kësha ma, po u te prushëm, 4-5 mujë shumë zgatja, dil në ora në emision të kjo i oqë dhe senë në regull, dil në fotografi me qitë, Instagram i Facebook, jo është për biznes, me qitë një kongë, me qitë një fustanë, me qitë një shminkë, a dhe në me qitë tashë në Instagram, gjithë dhe ditë në nëra me qikë, thujnë ka dalë me vlasës, kene veqiu thmija dhe na kena thmija, a dhe në... Sine veqiu të martumë. Sine veqiu të martumë. E u zgatë këj muhabet pak si shumë, po kur gjithë s'ka të vërtit, shëqyrë për Zotit mirë, jena bashkë jemi, veç vdekja dhe të nëndajë. Dhe të nëndajë, betohem. Tregona pak, Robert, për shta tatuaja që i gi, apo na i deshifron pak? Po. Hajde. Që kjo, këm kanë vetë për që të, kusho kjo. Po që interesant. Ibrahim Rugu, apo të ashaj u dekë edhe adi në... Ja këm qitë. Po, kjo këtu dhash Mihrije Broha, jo, po është old school, i thujnë, apo mërë është me njyra, këm pas qef me pas një tatu, se të vetë me qëto e kam që këm dizajnu vetë, u dosh me bo pak qështu se... Kjo është kësi? Po dhe tas tatura e pjanës, po dhe tas tjerat, po... Po me pas bë drejt i kështë si laminat kështë dojnë. Si laminat. Shtu që u dosh me bu pak një farë dizajni. Si një farë rrugë shtu në komoran. Po. Edhe kjo qilës i violinës. Edhe qëto e kome do mërë thonje Nora. Nora. Këto tjera... Këtë femna nuk është Nora? Ja, jo. Këtë kanë menu që jo, po tash... Mësë një shosje Norës, për qysh? Në kusherin gjënë më një për më dhe, ja, kjo s'ka të bëj kur gjove që më ka përgju si design, si old school me njyra. Mi ka qitë të rëtë sopa në komitet. Edhe si femën. Po. Pa i po valohen me qitë nëjë moshkull, s'të di. Qitojnë, adhe qëto kanë me do më thonje, qëto trijat, qëto tjera të jënket, qëto i kumpos një në Amerikë, e pa ta bo, i kumpos durd ma të hëlla një fartatuje, rekese. A bo tash nuk ka rejta përshë? Po e tu shtru pak adhe një nëzgjanu, edhe u dasht me shku me mlu, se si më ka për qikur, po flasim para 17 në Amerikë, i bën njeri, qëto i kumpos një luan, më zdesh në tashket, asë nuk jo me horoskop, luan, asë kur gjot. Ja, shukit e posht, jo. A i sigurët? Po, po, shazutin. A ki, as ki? 04-te. Ja, ja, s'kom, edhe po lomin shumë edhe s'du me bo mo. Na shta e kësha bun qëtu qikën, emon edhe fotografia, na i sen kështu qikës, me me të kujtim. Dhe vojzës juaj? Po. Ma shumë po lomin. Dhe me bo prafë mi, se gjithmon kja pytja është, edhe na e djallë mu ishe nalëne. Pa, i shumë shumë mirë. Allohem i pos kushtet dhejti kësha bo. Po thua? Edhe një e kom, kështu që një mlet ekipë futbolit kësha bo. Mi pos kushtet një. A e tash që shemi hinë në FIFA edhe në UEFA. Po, të që do po thëmë, për biznes, për biznes. I shdojnë në talent. Rahatohu pak dhe se ta marë mikrofonin të Aida, se na sonde do e me shti pak Robertin me knu dhe live. Mos me thonë njerëzit që prej me, po këne ka vitë si u shburi në orës edhe një familje për i muzikon, da vja ka imbunu, po jo më të përmur ty këtu. Familje muzikon, të se dhe që të pëta familje muzikon të amur në shkëtë. Po, po, vështë do me thonë heqë. Ma herët e pyta në serin që atje thash, a e kanë dikon të familjes këto qikat që thot ty bejo kërkon se kanë me muzikë. Po, kur ta dhe jep zoti, dhe babën vulkanizer më nëshme pos, po, dela jo motra, a ki motra të të vogël, trupin të tërqeth. Jo mu, po ja ka tërqeth me... Motra se kja halos është të manam. Jo, kjo, po të kalzej, kjo... Po ajo, që a bon ajo, që ato shkollë arabike e qënë shumë venet e Evropës e të botës nuk i ninë që ato që rektone ju thojnë. Ta shmës të filozofojnë ama shumë, po ato zoti, ajo ka linë me yllë në balë, e kanë lavdu edhe ma shumë artista para meje, s'kam nevoj me filozofu ma shumë, po ato zoti e rujti shola. I këpër Aides, ngua motrën se e ki në shpe, më shkullë pesajna, ngua, se së nuk jetu ngu. Aida te për mirë me knu edhe zbavice dhe e kumë digjun disa emisione dhe kështu live, po ajo është diçka që... Po veshët mire, po shkrim plumë ka herë besaj, adin... Po. E kem qirë një farloj qëto, një farloj biznisi, po merëm me biznis. Du më të adhuru mikrofonin, hisë kireve muqu, për sëllë ti të cka dush. Ullëm këtua, test në dy. Përdo në i ka pak, po. Ama një oqë aty, rubata. Që përtim për kënë një kongë, ty nuk jam mos si kur atërë, se tash mas ju bona kanë këtorë, mos jam si atërë muzikant. Nuk jam ma si kur atër, kur isha i lumtur si gjithër. Kam besim dhe knasi, shumë në ti kam pas besim.
Tash as kujt s'mun t'i besoj, për çdo nat dhimbje shëroj. Dit e nat vujtje më shëron, e si çdo njeri unë të jetoj. Ti askur s'mundet me t'bin, që për ty poja prini. Dit e nat kujtoj me ma, zemra me ty karan ha. Ti askur s'mundet me t'bin, o që për ty poja prini. Atë dit e natë kujtoj me ma, zemra me ty karan ha. Mos e haro fjallëm, së për ty rinë vetëmi, të kanë thanë moj ty e dashur, për ty do të bajzi. O zi do të maj unë për ty, zdi se sa të them, deri sa të shkrihem, deri sa të vdes. Ti askur s'mundet me t'bin, që për ty poja prini. A ti të nam kujtoj me ma, zemra mër ty, zemra për ty karan ha. Robert, kënohë zemra, faleminderit shumë. Rahato bish pak se e kam një punë me Aid, në qëtu se e kemi qiken me Ramazan e letë ban iftar. Aid, live, iftari, i parë live në emision. Pije, bili, a i bon, a i bon e dovë, oj qik mas pari para në bëj iftari. I ka kry. A the? Nëjësën? Do t'i ka bulli a bo. Po këmë tonë më t'i, po s'kisha me qka me... Për një me, a? Me telefon, ka vi me bëj iftar. Një do t'o kiti për Aidin, që është në Ramazan. Aid, ta pranovë, zotë i agjerimin. Robert, në ke knoqë mëre? Me ta kotë. Pa shanirë, në ke knoqë? O, nuk jam mos të kërë atërë kja qepët qesa dhe pak se nuk më ke lodhë, po energjia të vynë. Po. Ku është Robert për isha verës? A ka fillu mbrëmjet kërkesat? Jo, pa i po. Ka interesim, po s'kam fajë, se me një kongë edhe është pak vonë, adin, tash tjetërën e qesë njovën e portë korikot, po përparësia e më është që muj me knu edhe live. Se me paskon playback, pa i qitë një 7-8 kongë, s'po më nëshme shku në koncert. Kështu që dy kongë në fillim, nash ta që kjo verë, s'ko me kongë ku me ditë qa që shumë e në zonën. E presim dhe e nashme së djallirije? Pishtatorit, ka dal. Djallirije, të gona pak për raporti me Sinanin, që shumë datë me Sinanin? Po më nëj, a jeni halo shok, meq, pashmëndohë, a keni pas nëj duet me Sinanin? Pa i nëse kësha bu në herë me nëj moshkull, duet, se mujnë më këtë shkuptu e. Të thonë kështë qka? E kësha bu me Sinanin, me Sinanin, pe i 96-ës, 2016-ën, o kam bunë 20 vjetë bashkëpunim, po. Edhe, ku mësu shumë sene pitina, edhe kësha pos dëshirë me bunë një duet me Sinanin. Nese kësha bunë me nëj moshkull duet. Duet. E, me femna, me kune kësha bunë përveç me Nuraj Strefin? Paj. Nashta, dykush që imë, tashtë dhe zdo me thonë një njëtin zhonur me kone, dhe? Pi përzin ka pak njës, pak folk. Po, dhe, më nëshmeshti pi kretë këtu me kanktarve që... Jam të të pytë me knu, po... Aha, me bua duet? Po, dhe, është duet. Po, pa, po pytjen dhe në fund, me qëtë në femën e që po përveç me Nuraj Strefin. Po, me në dy leqe me bua, ha? Dy leqe përveç gruz. Po, më ndoj, ja, po thëmë për një me, kështu kongë, me kanë, me cilën kanktare? Kongë, me cilën kanktare, pa nashtë të spëdi kështu me cekna një, me zgjith, po ka shumë kanktare të mirat. Melinda Morinën, që dhe është mërë menja? Melinda Morinën, po e valojnë, me ditë që e pagun së fotin, qëta shë bëjnë një kongë. A jeshtë në të hek arëgjimit aja. E, shumë interesant.
Robert Berisha përën me bot duhet me Linda Morinën. Qa ko lidhje? Jo s'ko lidhje kur gjëte? Sa ajo kishë shkrujt në Facebookin e vetë? Po dhe po. Me se Nora së mil nohet e kësha bo një... Nuk e nohet, nuk besoj. Bo me nga gjithë numrin se Nora tha. Bane. Visatë në zohë. Ja, kanë që dokumente shumë të lezeqme, adin se nashtë anjë njështë kanë pritë që unë e ta shprek në pëse po më krasojnë mu me lindën, adin, unë ja ku më po do të gjirime, asaj edhe halal i koftë. Halal i koftë. Si jam njën heqë në mërë me thonë më stepërmeni, se so, koha iftarit, si jam njën heqë. Njështë pa komplekse, njështë që jënë që ashtu halal i koftë, ata dhe përdojnë. Kjo tu shumë me këngtarë dhe të karo punën e për shumë brome 20 vjetë ma. A ki problemën e këngëtarëti? A ki raportet e mira me gjithë? Me kretë i këmë pasë, po, me tonë të kam mirë, me këtë s'ka orë puna kur diçkas, se dhe jëmë konë më zicjentë, ama dhe asë me një muzikantë se kam keqë. Asë me një muzikantë? Kur një fjallë të keqës këmë pasë me kërkën eqë, gjithdo biznis ka gjelëzia. Po, është budalaki o budalaki me pasë gjelëzia dhe me pasë në raportet këqia me kolegë, se qka o konë e shkru me ti qëtu? Sko dreq që ta mera, po përvesh. Këtu pëtëm në që ka publikesh mas ma merë për ketë se je këtu, po adit tash publiku ka mënu që adit ku dherë Roberti me kënu, adit ka me dollë me dëmusko, adit në dhe kështu, po ke dollë taman, djollë taman, i rafshit. Po një mëri që shtu me qitë kulturë edhe nashta njerës në rrugë, kështu e a kena mënu që jeme një malë, po ty ben rrugës me dollë të jetë, të këtuja dhe me dollë të jetë, po. Kështu që sa Inshallah të shkon ashtu se që ti e ki planifiku. Falim dhe erit bashkë, inshallah të. Edhe një herë si staff i jonë, i emisorin në Kosovë Show, të rojmë sukses në këtë show biz që ta shke hy si solist. Shpesëm që ka më të shku mirë dhe ka më të shku mirë, pa dyshim, më të shku vëty, pa i shku në orës ty për në s'ka qare. Po, valoj, bile dikujna në familje. Dikujna më i shku. Shumë falim dhe erit. Edhe une kësha preferut që sonde Së problema pe këqyrim kështu a me dole në atë Jo, valla, mami është me dole dhe e kombinojmë ka pak Ani A e bojmë qështu? Se i bjen playback me kënu e fërtë ja kombinojnë playback Po i ka një herë të bjen se ta shti këtu live t'i e the dhe vetë T'i e the dhe vetë me tonat orkese më këtu Me atë 100 sene që keni vishti E po, është problem, po mas e pepromovojmë, hajder Pepromovojmë Shkojmë me kongën e fundit të Robert Berishës me emrin Made in Albania Dom Laj Roft, ju Robert po ati që nuk e në gënë. Nuk o reggae, as hip-hop, as talada, po është made in Albania. Është made in Albania. Dhe më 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 d
as hip hop as talava. Po është made in Albania. Është made in Albania. Kur kine gjon beli hon, kur pun sen si shqipon, gojë rapun po malen. Kur do që je, unë do jenë, se ti jenë zemën të, bërë kërkoni që mos tani. Mu da më dhon me mo, da më dhon me mo, da më dhon me mo, me i din Albania. Da më dhon me mo, da më dhon me mo, da më dhon me mo, me i din Albania. Mu da më dhon me mo, da më dhon me mo, da më dhon me mo, me i din Albania. Alo, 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 faleminderit shumë. Me i din Albania është edhe Robert Berisha, se sonte e patëm në Kosovë Show, Robert. Musafire. Musafire. Se jo musafire, po musafire. Robert, faleminderit shumë. Faleminderit edhe ti. Unë të uroj shumë fat, sukses. Faleminderit. Gjithashtu. Na ke dhënë sot se na ke ardhur. Sukses në karrierë. Faleminderit gjithashtu. Robert Berisha, ne do të rokitje për cielin musafirin e parë personte e ne vazhdojmë një herë për t'i falendëruar ata që vazhdimisht na ndihmojnë që ne të jemi çdo javë me ju. Kolegji më i madh në Kosovë, Kolegji Universitar Thoma me drejtimet ekonomik, juridik, shkenca politike, psikologji, për kujdese dhe mbështetje për fëmijë. Dhe shumë e shumë drejtimet e tjera. Maturantë të dashur, rruga për juve është drejt në kolegjin me të madh fama aty ku jeni emër dhe jo numër. Shkojmë në Gjilan Bungu SHPK, fabrika më e madhe e mobilëve për prodhimin e mobilëve pra të drurit, 100% dru, Bungu, vetëm në Gjilan. Bungu SHPK për një muaj porosin në shtëpinë tuaj. Ju vetëm iden, Bungu realizon çdo gjë që ju e keni në mendin tuaj. Mondial Park në Slatinë, me një ambient krejtësisht të ri tani, për dasmat dhe ahengjit tuaja familjare, zgjidhja ideale në Mondial Park Slatin. Frutex në Suharek, pija zyrtare e këtij emisioni Golden Eagle, një kompani e cila prodhon fuqishëm dhe eksporton fuqishëm në tregun e Evropës dhe të mbar botës. Shkojmë tek autosaloni Alberti në Aksin Rrugor Prishtinë, Trizajnë anën e djathtë, automobila të llojeve të ndryshme. Ëndra juaj realizohet vetëm tek Alberti, pra në daljet të Prishtinës. Muçaj, kompania Muçaj, kompania e cila merret me vendosjen e solarëve në shtëpitë tuaja dhe vendet ku dëshironi të keni energji të prodhuar në vendin ku jetoni ju. Prodhimi i energjisë dhe ngrohjen e ujit e bëni vetëm me solar, të cilët i vendos Muçaj kompani me zyren e daljet e Prishtinës në Vetërlik. Germantore, dyrë të prodhimit gjerman të cilësisë jashtëzakonisht të lartë për garazhat tuaja, është zgjidhje ideale për shtëpinë juaj. Të keni dyrë të prodhimit gjerman germantore me lokacion tek stacioni i autobusëve. Përveç dyrëve të garazhave, kemi edhe motor të cilët bëjnë hapjen e dyrëve të oborrit në mënyrë automatike, kemi pengesa për parking dhe çdo gjë tjetër të prodhimit gjerman, duke përfshirë edhe dyrë kundër zjarrit, të një cilësie jashtëzakonisht gjermon dhe mo, që ka me thonë. Shkojmë tek B. Bajrami në Banull të Lipjanit, një kompani cila merret me çdo gjë që ka të bëjë me shtëpinë tuaj, me komplet sistemin e knaufit, suvatim të jashtëve të brendshëm, të gjitha llojet e fasadave për shtëpitë, ndërtesat dhe vendet ku ju dëshironi të duken bukur, e keni kompaninë B. Bajrami në Banull të Lipjanit, sistemin akustik dhe ndërtimin e skeleve. B. Bajrami në Banull të Lipjanit, i cila kryen këtë punë, një kompani mjaft efikase për shtëpitë dhe ndërtesat e juaja, bëjnë komplet sistemi e knaufit, sovatim të jashtëm dhe të brendshëm, të gjitha llojet e fasadave, interjer të brendshëm, sistem akustik dhe ndërtimin e skeleve. Pra se Bajrami aq lyn bukur sa ku do më shkuo dhonë mu lytë se Bajrami të B. Bajrami në Banull. Sonte është një mik i yni, të cilin zakonisht e fillojmë gjithmonë sezonën e re të emisioneve. E kemi pas në emisionin tonë të parë kur kemi filluar në Kosovë Show, mirë po puna e tij e përditshme na bën që ne të ftojmë boku shpesh në emision. Një këngëtar, një djalë human, një djalë i cili merret kanjerë me politikë, po nuk e dim a don me hi, a nuk don me hi politikë. E dini, Labi Tahiri Labi. Hajde Labi, se nuk dojmë me thlon rahat, po na bjen shpesh me të munun ka pak, po për i nëzirë punë vetit.
Një mbrëmje dhe mirë se na erdhe. Labirë Tahiri. Unë lab do më të shërbim me një herë me një godonike, lapo. Qa tjerë ke shku shumë lakë. Visë nëse u lëdo në shtu, ose hajde ma ngatë se ka qepet post. Nuk do me nëjtë ofër të je. A, nuk do me nëjtë ofër me je. Mirë. Lab, mirë mbrëmje dhe mirë se na erdhe. Në Kosovë show për herë dytë. Emisionin e parë ke qenë. Na ke lënë gomën e morë se na ka ecë mirë. Pa dyshim. Pa dyshim? Ka qenë musafirët e mirë që keni pas, por ato është konë mirë. Lopi, e thash vëllim që je një djallë që bënë mirë, një djallë human, që ju ndihmon njerëzve dhe na normalisht në gjithdo kërkes publiku të realizojmë, duke e thirë musafirët që publiku ju në dëshërën me i patë në Kosovë Show. Në këtë rast, kërkesa më dhe publiku që ti eshti këtu, të kemi ftu për herën e dytë mërëna 6 mujve, edhe s'kemi bo kesë për mdogët. Apo të kryu të halo këtu a e veni, këtu kryu i këtë fillim? Ka kalu e e... Ha? Êshtë shëru. Êshtë shëru? Po. Lopi, e pim ka një... Mirë. Zua. Ka një goj, lanë. Lopi, e thash ma herët politiken, kemi një shumë zona që Lopi do në mu kysë politikë. Po. Ishin të zona që du të më shku Lopi në AKR. Po. Ishin të zona që Lopi të më shku në... AAK, do në PDK, do në LDK, do në me hapë partit vetën. A mundër sonë dhe pak me në ofru punën? Po. Ku ka me shku Lopi në politikë? Po, ku do që të kisha shku, kishte me qenë mirë. Sepse jam një njeri punëtor, me cilat veprat e mija, së bashku me shumë të tjere, kam dëshmu që nuk jam person që rri me një vend. Po, mundohë me kontribu për këtë vend. Dhe nuk i shikoj vetëm punët e mija dhe të shpijës ose të familjes, po punët të tjerve. Po jo punë lafësh, po për mjë bo zgjidhe një jetën e tyre. Unë, pa dyshim se gjitha strukturat politike në për partitë ndryshme i kam mish. Lëm falë do për ndërprej, për një është syje. Falë, tu ka kopë një paritës, e kimi vetëll. O heke ti, o ta heke jone. Ma heke. Regjia, a projësit paritës? Shka i thujnë paritës? Një qka kështu që vizlën? Kërë mu e lefdo? Në mështi në telashe me grua? Jo, jo, nuk është. Kallë dhe që jo penjë. Halo ma keq penjë? Jo, jo, zotë një është cukëll. A po ka shumë cukëll, se shumë e vukëll, ha? E lëmë këtu e që më laborator të forenzikës Prishtinë dhe verifikojmë se... A e shokë i se dhejtë vi këtu në kontrolohë në një qëmë herë. Mirë, të ndërprejnë a fjallën se ma shkut këtë mendjen kjo mbi vetull. Ajo që ishte e fundit që Lopi zyrtarizon inkuadrimin, jo adërimin sepse s'kam qenë në asë një subjekt politik, në AKR, unë e pata bën një video live që kam negociu me Zotri Bexhet Pacollin dhe mendoj që në të ardhmen, nëse ne e mirëm i vesh me zvete, do t'jem pjesë e AKR-s, të pas parasysh që edhe Bexhet Pacolli shumë raste bamirësie i ka kryer edhe pa qenë në Kosovë këtu. Do të thotë që ju realisht po negocionin këtë rast me Bexhetin? Po. Cili është, cilat janë ato që ju keni kërku t'ja afroj partia Pacollit? Po. Qa keni kërku ju konkretisht? Unë kam kërku edhe dëshira e Pacolli ka qenë që unë t'jem i pari degës në Ferizaj të AKR-s, sekretari degës dhe... Unë t'jesh këtar komune në Ferizaj? Po, edhe në shamën të armën nëse partia më nominon për kandidat kryetar të komunës, sigurisht unë do të kandidoj për qytetin tim më spari, ta në të armën presim. Dhe Prishtina më ndek, ka të dalë? Prishtina, Kosova, më tutje, ku të dim. Unë jam presion me shumë ambicë. A, me të ndjale, një duhet të tjetë, do të thotë, ambicja po e Lopit është tjetë këtar komune, fillim është Ferizaj, 4 vjetë. Nuk është problem, nuk është dëshirë që t'jem kryetar, sepse dhe kryetari ka shumë punë. Po. Por unë du mas pare shemë në familjen time që e quaj Ferizaj, sepse që aty jam lindë, jam rritë dhe gjithë shka e para që ka fillu është Ferizaj. Dhe suksesit e mija që më vonë i ka njoftë gjithë shqiptarë të anë kam botës, fillojnë me prezentimin e parë të unisë për e qëtetit e më Ferizaj. Dhe unë du të apë një kontributë që të futëm një histori për të mirën e qytetit tim, e pastaj më vonë të thashë edhe në Kosovë dhe më tutje. Qëka të vërmene lëbë për kryeministrët Kosovës? Po, pa dyshim. A ishe futë këtë garë? Për momentin jo. Në ndërku, mas 4 viteve sekretari të mundës, i të shmumë sekretari mirë? Dëgjë,
tash as kryeministrat, as presidentat, as kryetarët nuk janë përjetshëm, dhe ndrohen. Do shta unë nuk mund ta përjet, nuk mund ta kem fatën dhe t'jem kryetare komunës. Mirë po ajo që bëron në shpirtin tim, ta jap një kontribut në, po mënej, më të letë që kam shemën nëse jam i pari komunës, të pas parasysh kërkesat e qytetarëve, është më letë, kurse si individ është problem shumë me ndihmu njerëzve. Problem? Shumë problem. A i ka pranu patulli kërkesat e juve? Po, i ka pranu. Gjitha? I ka pranu, disa mi ka afru me shumë knatësi nga ana e ti, që unë e që më i shumë, por me emrin e Zotit pritet që ta bëj zyrtar edhe pak, por akoma se kam bëj zyrtar. A përsisht, kur mund më kone, kur na dim që... mund të jena përsisht gjera kur që në letër. Unë jam njeri i fjallës, nuk dyshoj që edhe Zotit Pacolli nuk është i fjallës, por të paktën të kemi... Zyrtarizim? Dupen, po. A dojnë me këndu nëse bësh këtar komune? Jo, dhe momentit që kandidoj, dhe dhe gara që fillon, atë do të këndoj, sepse unë jetoj prej muzikës, por momentin prej fillimit garës dhe nëse rasisht zgjidhen si kryetar, nuk do të vazhdoj për shkak pozicionit. Po, pozicionit. Kështë me kërë mija dhe më shku në dasëm si këtarë komunë. Kërë e kënë dasëm këtarë e komunës? Po, shkaj kështu më mirë rrjë dhe gjëj këngëtarë ka plët tjerë, kështu që është knasi edhe mi dëgjut të tjerë të kolegët që i kam. Po, thu, e kështë sakrifiku muziken për post politik? Po, kam thëmë mati, mati ko. Edhe, unë këtë pytje kam dhe maspare të ujnisë prej familjes, se me lerëm o prej shëshrisë, dhe të e dinë që shumë herë kemi diskutu, por janë disa momente që në dashtë ta mujnë me lonë kontribut më shumë se sa për familjen time që kam lonë. Po e zonë, Lobi kënën dhe i në kuën kërë bëhet kërëtarë, u bëhet kërëtarë sëtë, po. I ka lejë 4 vjetë. Po. Masë 4 vjetë, nëse nuk zjedhësh prapë, a fillon prapë me këndu? Po, filloj. Shumë shponaj tjetër gjë. Nëse akcepton masa, publiku, po. Nëse e dëshirojnë publiku. Unë thjeshtë kam thonë që mas pari të unisë që kam urrejt politikën, po ja që ndoshta Zotit të mbush mendjen ndërko, ndoshta unë mund të bëjt ndryshime, ku e dihun. Por nëse nuk zgjidhëm, realisht që të sohet një farë brëndësia e imja që, unë e menaj që pa dyshime kam obligim. Me hinë garë njërë? Të futëm garë që ndoshta mui me bo më shumë se sa, disat e tjerë. Nëse të ashton garë, po e zonë, a rekandidohesh prapë? Nuk e di. Dështon këtu zgjedhje po. Nuk e di, nuk e di. Unë nuk jam person që zbrapsna ose që dorëzohem, sepse vendoj në drejtësi, por garat politike janë të çuditshme dhe do shta edhe mund të mos zgjedhëm kryetar, po nuk isha më u dëshpërueshëm. Pse nuk shkon si i panvarur me kandidu për shkak? Ferizaj kom. Kemi rastin e Kasanikut, rastin e Konit të Lezit. Po, që përshëndes shumë. Rrëfkisumën. Po, përshëndesim shumë. Shumë kryetarin e Elezanit e kam mikë të mirë. Unë nuk kam mendu i pavarë, sepse Ferizaj është pjesë më e madhe, po më në i teritarë më e madhe, ka përgjësit maja, edhe më mirë është si ekip me funksionu në Ferizaj. E lëmë pak politikën, onë është këthejme pak të humaniteti i juaj. E kej pata shkohën e fundit, jeni duke lëbu për një djali, cili është në gjendje koma nëse nuk ka bëj. Po, i duhet edhe një pjesë e parave, të i ku, në cine fazë? Realisht është Eni Mahala, një djalë që vjen nga një familje e madhe, Ferizajt, familje e Farim Mahalës. Realisht ata jetoj në Zvicër dhe në Kosovë, mirë po jetë është me shumë sfida dhe ta kanë pas sfida, ata gjatë regjimit sërbë, kur ishim ne pa shkolla për shkak që na helmonshin në atë ko me helmime, familja Mahala pa të lëshuar shtëpit e tyre për shkolla. Unë vetë isha në zëndës në për shtëpit e tyre. Po, po, është të familje. Disa gjenerata kanë kontribu shumë dhe në kone luftës i pa të ndërënu për toke. Mirë pa ta vetë me financimet veta, me punët veta, arritën që prapë ato shtatë shtëpia si kula që ne i kemi njofë në Ferizaj, i rindërtuan sërish. Por jeta është me pak e ndërlikur, dhe momentin e këti djallit, unë i kam pytë që dy avë ditë, që a ka nevoj diçka me ndihmu. Pse? Se dëshirojsha që me ju tregu familjës që shqiptarët janë mirënjës për kontributin e tyre që kanë donë. Para dhe pas luftës, po.
Dhe në një farë formë, në këtë mënyrë tash duke i të buar parat, që unë më brenda 24 ore i kom të bu 30.000 euro, edhe 30.000 duen. Bravo. Për 24 orë, ki 24 orë. Po, edhe sa duen krejt? Jënë dëshmit. Familja shumë e sinqertë është, 97.000 euro kanë qenë pjesë e parave që duen në Turqi, se djallë është Stambol. Prej Prishtinës, imagino vetëm me aeroplan që i kanë quen, është kanë në koma, djallë 20.000 euro ka kushtuar. Edhe nata kushtuar 1.500 euro. Mjerë për familjet që s'kanë, po lumë ata që ju dalin në ndimë, sepse lumë do të kenë edhe ata nëse Labinodhi të dalin për një fëmit të ti, shemën të armën, se si djetë jetës. Realisht, ata i kanë ndonë afer 30.000 euro, 40.000 euro, dhe pritë që do të shkoj shumë më maj lartë. Po unë kam insistuar që të më ledhi para, dhe i kam pyet, ju lutëm këtë regonëm se sa dhe unë, ata nuk dojshin me bo publike, dhe nuk dojshin me ndimu në atë formë, se ju vind të kesh më shpenzu shqiptarët. Mirë po, unë i thash që ne duham të ju të regojmë që ne jemi mirë njësë për juve, dhe në këtë formë pak të në mjavë këthy, se sa kanë kontribu ata, edhe 30 raste mi pasi kur enë që është atje në spital, nuk ishëm mi u dalë hapërsh. Dhe tash, në sa duhen përfundimisht? Edhe 30 mjero. Edhe 30 mjero. Po, dhe thotë që një dit e kam bo publike, një dit e gjys, jenë mledhë 30 mjero. Edhe shpresoj që deri të hanën ose të martën të bëtë shumë e sakt 60 mjero. Dhe unë do të shkoj me gjithë idealin tim, sepse o shok edhe idealin tim në shkollë, do të shkoj në Stambol të shof. Me lutemi që dhe bojmë thiri normalisht, që të gjitha ta që ka mundësi të derdhin mjetën në logarin që është bo publike tashmo, dhe të ndihmojmë edhe djalit të smurë, por edhe Labit për iniciativen që ka morën këtë rast. Labi, të kemi po shpesh që je shumë aktiv në rrjetet sociale, të kemi po shpesh që edhe komunikon me njerëz. Nëse të shkruan dikush diçka, Labi në Tahiri, për shembull, diçka t'i ja kthen. Shumë shane kush, po. Ose të shande, kush, ose të thëtë lapë kënisë më të ranumë për shamullë, këpo ose raste. Ti mandeti ja spjegon. Po ja spjegoj, mja... E pse po me interesën, pse po merë është me shtë raste? Po që pse? Po më dëgjohet, tash aty jenë mbi 400.000 persona. Po. Që unë i konsiderojë, mbi 400.000 shqiptarë më shikojnë mua. Po. Ajo është adresa që shkruen Labinot Tahir e konfirmune prej Facebookut. Bili me atë që e në Nike. Po. Edhe tash, momenti që ata dikush kërë në adresën në shpetimit, ose të Labinotit, onë menaj që është adresi kërë në shpe. Po. Edhe dhere sa unë jam aty, është shpia ime aja fasë, edhe më do të më marrë me njezit. Aba, po, ku përgjonë këtë ko, bashkë, o, interesant, ja? E vërtet është, ko nuk kam fare, po unë kur kohën nuk e qoj këtë. Ok. Minutat e minë nuk kalojnë vetëm hajtë, ta bëjnë një jetë qetës e ku ta di. Unë i qes vetit të lashe, vla. Po të lashe për të mirë. Kështu që... Të lashe gjithë për vetit. Edhe pja u këthet, mandej. Po, pja u këthej komentet, një të regu që qështu më është edhe prapa ta po bindën që qështu është. Që është qështu. Po, dhe me thonë, rasti, shemëll, si kur tash po lëbujnë për këtë djallin, për para. Dhone kërkoj para për i popullatës. Nëse janë ato parët e mija, unë s'jap logari. Po kur janë parët e tuë, të publikët, shqiptarën, këtë botën, unë do të me dhonë logari. Ata shkujnë disa dhe në dora majtë, zba me po djathë, në dora djathë të majtë, se e bona lugë. I thamë, ozët një, ato parës janë të mija, unë do të me spjeguën njerëzve mirë, me afut në kokë që do të me dhonë logari. Dhe unë i publikoj ato, për që ato komunikoj me njerëz. Cili është mesajë që i ke morë matë mirin, edhe cili është ajë maj keqi? Mesajë maj mirë e që kanë thonë ke lujtë. Ke lujtë? Po. Edhe unë i kom... A është të vërtit? A është të vërtit? Që kom lujtë? Që ke lujtë? Po, valoj, shola, ketë lujtë si unë e maroj shpia për ditë. Mesajë maj keqë? Mesajë maj keqë? Mesajë maj keqë, atë që thëtë në i kush, këqëri punë të tua, vlo, familin të unë e knaqëve, shko në për ditë, në shëtit, ajo mesajë maj keqë. Unë s'moj më knaqëve, vlo, vete, ka shumë zotë që shtu. E pa të po, mas e ki qenë në emision, të unë e pa të po një video të kajtë. Po. Edhe që aty ka pasë shumë komente, ekstrem. Kur s'ko pëjtë, se t'ka meke dhe imi t'a kundi sa herë, pëse ki kajtë, buon? A t'ka rej kushtë të shpia, a t'ka mungu në isen, a që ka ki pëse ka e shëbur? Unë më ngej ke Gjini. Gjini? Kush? Gjini, nona, mo, ishe e rritun. Nona, kështë e gruja si shpik, kështë që më ngej ke Gjini. Po, këmë të rëqa. Për gjithë shka kam përgjigje, vishë për qito, që më tha Labi s'kam përgjigje. E, shka kiti përgjigje. Jo, për njerë, jo, për njerë, jo, për to s'kam, se të razbetoj shumë familjen. Pse ti nuk... Nuk këmë thitë kur. Edhe nuk ja di,
Nuk ja dira në sinë gjinit. Lobi... Ja, ishte aji moment emocionus, po kështë është shikot... Amo, më falë se unë, masi ka dole video, të kam thirë telefon edhe në kuën kur të kam thirë, i konë shumë emocionus. Po, dhe më dhe ishe prapë, kështë qëre punë të tua, dhe kështë vëse, e kështë halën që... Unë e thirë, në thashtë, lapë, që ka ki, lobi, ama, a të vitë shpia në frejzaj, nuk unë nalke, lapë, a kina i pësën që po të mungon, nuk unë nalke, lapë, thashtë, shkoj, shpërtheu, dhe s'kam shumë të bo. Po, ishin diskotime, që shemëll, disa prindë dhe ishin me ndalu fëmit mos me lonë Prishtinë për shkak protestave të asaj kohë. Po. Dhe, sincerisht, në kisha halë që pëse në këtë kohë të lirijës me ndodhë lavrasje, po, ishë tensionu në situata. Mirë po, kur filloha me diskotu për kohën e luftës, anë e këne, ka plumë pak emocionet, dhe normalisht kemi ndjenja gjithë, dhe në lotova, po, edhe kanë shku e kanë marat pjesën ku kam lëtu, po s'kanë marat pjesën ku kam thonën që po ju bëjë dhire liderve që mës ne prishin jetën që e kemë për momentin që tjetë, ne si qytetarë. Edhe e banën pak të madhat punën e lëtve, me gjithë ato kam dash me të regu që shemull edhe unë nëse kam qajtë, ka qajtë edhe Obama para 300 milion qytetarëve, kështu që me Obama sënë mirën atje me thonë ka lujtë, e për me mua disa që të ishin ka lujtë në regullë është, po kohë me lujtë si une, sepse kishin shliru shumë familje që kanë halë edhe dertët. Lab, ke qenë njeri ma aktiv në media tona me punë që kivo, dhe më thonë ke qenë shumë aktiv, ke ndimu shumë familje, shumë njerëz dhe të kam pohoj njerëz dhe burë. Dhe të regona, nëse ke mojt në shërnimo, se ki nëj prerafërsisht nëj dhonë, dheri nësa mjetë e ke krumbullu për i njerëzve dhe ke po mjetë e njerëzit. E dim që ki këtë publike, po ka mundësi pas më të këtu për momentin. Shaf, nuk e di, po kjo është rekord, më mënoj, ose familja Dibrani në Prishtinë, gjirimet e vitit 3 që i kishëm, unë kisha me uthu në Amerikë, mu lutë një shok që të mirë me atë familje, thash, vla, mësë më gushtana, ban të alojnë mas vitit 3, thash, lutëm të unë piqoj do pare për Gjermonijës, vetëm shko shikohë. Unë e irla, sa irla për rrugës, 2 orë gjumë, edhe shkova me vizitu. Po kur dënë zot i vlaj, ju bënë qarë njerëzbe. Edhe ta e familia Dibroni, cilë jetën të e nejka kishnica në Sëzgaboj, kushtë abnormale. Unë e publikova videon, dhe tëtë, edhe i rast ishte brenda 24 orë, u të buën 37.000 euro, dhe ju thash poplit, thash mësëshoni para, se shpia kushtën 25.000 euro banesa që e gjeta, thashtë kështu që... Ska nevoj. Po, ska nevoj, a ishte shume ma madhe që është të bu mbrenda një periullë shumë shkurt. Shumë shkurt. Ka shumë rastet tjera, po së mundë me i majtë në mendë. Mirë po, unë e kam një parem kërësor që pajemën, pambjemën, nuk pranoj para. I majtë shënimet, po, gjithë. Shumë mirë. Do të thotë vlera është bukurë modhe, për do këtë bandek ke kalullë në Macedoni një herë, ke pashkur Macedoni me bo. Macedoni, ka disa raste që kam shku në Macedoni, shamull kam ljubu për në rast, ju kanë dërtu shpia, pak i me dhone nga Kosova, unë e mendoj kështu lidhët kombi, mes nesh. Po bandek kur të bosh këtor komune, nuk mundesh me bo këtë pjesë, mo? Ja, muj me bo këtë pjesë. Mundesh me bo? Po, muj bile dhe ma shumë. Unë nuk duhet flasë që s'ka menojë në. Je këto këmune, qëka kështë ndryshu? Qile kështë të mësen projekti parë ju? Qërë kërkesat qytetarëve janë kërkesat që ndoshtë edhe 100 vjetë arshme së mujna me realizu. Po ndoshtë a kena mundësi me realizu një 30%. Ferizaj e qytet i ri është zhvillimi ekonomik është gati thuja si në Prishtinë dhe është tu lidhë gati me Prishtinë. Ferizaj nuk është edhe keshë të ju falendru gjithëherë bon stilit dhe djemëve, vajzave që kanë jenë punësuar në Afganistan e vendet ndryshme, do të thëtë do është ta kisha me ndryshuat punën e kurudhës që është që së disa vite, për ndryshonaj kë, akoma është e njëjtë, do është ta kisha me buatë. Shumë mirë. Lepë, për të lopë, vazhdo. Vazhdo se për të lezoj me vëmendje, vetëm po vite a i të ashtu që të mikrofon për të huazoj se e theni fjallë se nëse bom këtor komune nuk du me këndu më. Po, vëtë të ndëprejva fjallin, po? Në kërruta? Po, mënoj, po, shamën tash jem qytetari i qytetit tim, Ferizaj. Dhe une, derin 3 natës, ose më nxez, kur shka asni njeri në qytet, shumë të rallë që janë, më dalë dhe i shëtë defektet cilët unë në mujë me i riparu. Po, dhe ti riparaj.
Nuk duhet më të shumë pa na këndu pak sot dhe se bëhet kujtar djali e 4 vjetë musë më në më të këndu më të një. Ja, më stanim, se e të më thush ti unë e kënejt, kam shok që 15 vjetë, të kam këndu dhe më rëmet maturës. Këndu njët... maturën të rëmë ka këndu lobi. E, ma djani. E dhe atëherë kom ti që ka me jetë këtë djali. Atëherë kom ti që ka me jetë këtë djali. Një dratë në kiti për lobin shumë atë mëve. Lobi, mikrofonin të konë ty. Dhe atmosfera që e kryen lobi, pa kusha e kryen. Falënderoj shumë. Jo pse jemi këtu joni, po je këngëtar joni. Respekt, unë Artonën e kam vendas timin, në përshëndes shumë. Edhe është lobi një sene malakmi, sepse njerëz e kërizojt, i manë shumë ofër, po mëne njerëz i mirën me artë. Po, unë e di se shka do më thonë sakrifica e një artisti edhe sfida dhe ti gjatë jetës, si individ. Për ato thash që nuk duhet i panvarës, sepse kur je ekip është më mirë. E unë si individ, si Labinot, shamu ka qenë një treg i madhë Prishtina, ose pasaj diaspora, për te diaspora, po më nej Evropës, Oceane, Amerika, Australi, ka qenë pak e frikshme, po me gjatë të ja kom dalë. Dhe unë zderë, kur konsulto, po më nej takuna me shokë dhe kolegë që i qujë tri kongëtarë të Ferizajt, mundon ati për krajë, sepse e meritojnë dhe... E kemi një rast që ma vonë kemi me ftu nga Ferizajt që... Dejat lidhë me Artonin... Me Artonin kemi bërë muzikë shumë herë dhe është edhe djalosh i mirë dhe i familjës mirë, edhe babën e ka pas këngëtar, edhe muzikant i mirë, kompozitor i mirë. Me Aidën jemi në përmbrëmje ndryshme, kështu që Aidën në kam që me folë, zoni saj është i rregulluar nga dora Zotit. Më falë, Polina, mirë që jam pjesë e juja, se këmë ditë dhe i stash, kush kok një kanë, falim deri shumë, bashkë më po qefi. Nuk vi bëhet atë mirë, ti që po kitë qefë, zëtë një, po unë e flasë vëzë shka është, shka së shmi me folë. Po dhe po thamë, Polina, mirë që kokëna me këta unë, qështë mirë që kokën, Polina, mirë, që jam pjesë e Aidës dhe Artit, të cilit të rjelin. Dhe me klabe vëzë hajtë pjavarë. Jo, po Polina, mirë, sënë të i stash t'i ju kompas të kur ditë dhe kam që... Jenit mirë. Jenit mirë, no. A mo kjo e tha në ona profesionale, kështu. Po? Se une vesh për muzikë, e një muzikë, po nuk kam shumë vesh për muzikë. I ko që do vesh, po? I kam të vesh, e kam edhe i hunë. Të dashën publik i juni që jeni këtu dhe ata që na shifni nga shtëpit, Labirë Tahiri sonë të do t'ja thëtë kongës, sepse edhe një premtim që nëse bëhet këtore komune 4 vjetë, s'keni me një më kongë të reja për dabi. Në një onë po lutëna më bo shokë këtore komune se së të këtore kam shokë. Në onën tjetër, po më dhimet se su i me një të uknu ma, dhe më thonë, së po di, thikë me dy teja. Vjen të shpijet të knojt, qës qaj edhe ullmin dyshëmet të knoj, është privat knoj. Me knatësi. Fandirët. Falem dhe jeshëm. Da bërë të ahiri. Mirë. Unë dhe të këndoj një balad, apo? Ti, një balad, po edhe një mëritëm po se e patëm emocionu se më abetin, apë dinë, se të qysh, po ndokë si po shkon dhe kune s'kthejesh ma. Jo, do të kthejmë, unë jam këtu. Më mirë është kënoj në atë mënyrë duke i shërby qytetarve, paktën 5% sa e kanë muajt Labinot Tahiri në skenë. Unë e du të përnoj për këtë popullë. Labinot Tahiri! Aman e pranë me ramon, që një qërëshia, Aman ka
ishim bime dry. Nana ite moj, edhe baba, kishim bime. Asha zote, nga më dëst, më bo këta orginasht. Bano po, nga më, bili, më përshem ja tre mujtë verës, daj du qyrë se këtore, më përshu ka pak se këtore jesh më përshu, se më më dekë bunë. Ani, shikojnë. Më këtë me Nga falim derit për këtë balad, unë e pata një kërkes që është në fillim, kur ti the du me këndu pak, e vez baladës, një ashti pak shpirtin sonë të këti emisioni, që është din ti pak. Se jemi edhe në kohën e dasme të është sezon, a shqiptarët vinë për diasporës. Një atmosferë, a? Shumë për një mbra. Urë në Ajda? Për një. Unë e lypë, e shumë në marë, se i kam njerës që dhojmë shumë për publikën, dhe normalisht sa të dhojmë të publikën nuk e me lypë. Mos dhe shumë të pona. Me veti. Edhe të pona, mas doshte. Ja, të pona, jo, se për të bëhat harës shumë, po, a majtë ce, shtumë. Mirë, edhe, shkujmë katë, shumë. Ta kam fal kur të puta për e të parë. Pyte zemrën ti për mua, të trego sa shumë të dua. Dashurimoj ta kam fal kur të puta për e të parë. Pyte zemrën ti për mua, të trego sa shumë të dua. Se ta besove të rinin, ti me fale ljumë të rin. Jeta i kene baron, vetën gjatë kush dashuron. Se ta besova të rinin, ti me fale dashurin. Jeta i këtë e baron, jeton gjatë kush dashuron. Për erë të parë, pyte zemën ti për mua, të trego sa shumë të dua. Dashurin të kam falë, kur të puta erë të parë, pyte zemën ti për mua, të trego sa shumë të dua. Se ta besova të rinim, ti me fale ljumë të rrim. Jeta i kem e baron, jeton gjatë kush dashuron. Se ta besova ti me fale ljumë të rrit. Jeta i kënë e baron, jeton gjatë kush të shuron. Jeta i kërën e baron, jeton gjatë kush të ashuron. Se ta besova të rinin, ti me fale ljumë të rin. Jeta i kërën e baron, jeton gjatë kush të ashuron. Bravo! Labirë Tahiri, labi që sonde nga soli një atmosferë të mrekullueshme në Kosovë Show. Lab, rahatoj pak dhe sa ta marrë një mësafir tjetër që me dëshmu ato që e thash ma herët. Hajde. Mirë brama, dhe mirë së jërë dhe. Po prej në shpet hojti. Mirë brama, dhe mirë së jërë dhe. Kjo është një dëshmi që Labi i ndihmon talentave të ri, e se të mas atyri që i ka të vetë nga frizaj është normale, mas pa e me të vetë më ndej me rejthin. Të regona, ku shje dhe pse son të je këtu? Unë jam Doran Sinoni, vinë nga frizaj, jam 22 vjetë. Për me? Po shme mimër? Edhe i herë e qëto. Ta ma një e për sëllëti? Doran. Mimë rama dhe mirë së herë dhe. E thamë edhe ma herë në bisedë që Lobi ndihmo njerëzve, i ndihmo në talent vetëri, këtë djallë sonë që është këtu, është një këngëtari ri nga frizaj, e tha edhe vetë 22 vjeqarë, i cili tash i ka hyrë karrierës
së muzikës, po kërë e i morë lakmim, ja nisë me kënu më t'jallë. Allah, nuk e di, vetë ja nisa. Dorandi është djallë i familjes muzikantësh. Okej. Për indi ti 25 vite karrierë në ansamblin Kastriotët, pasaj edhe me mua, Gimi, Agim Sinani. Kam dëgju që... Berati Agja i ti, gitarist, memër, Bekimi të tjerët. Po, kështu që Doranti... Kemi dëgju që jeni të bërë gati një duet bashkë. Po, kismet. E ku nga ka ideja, Lab? E imja. E juja? Po, po. Pse, për shamun? Pse bashkë me e djallë? Sepse ka nevoj. Unë kërë kam bërë duetin me Leonora Poloskën, kam qenë të i fluturu. Fekzimit, knatësi ka qenë. Edhe atëherë në Shkupë, kurse kjo më konë në Ferizaj, si më sta bëjt duetin me ta, e kam bëllë me dytonin. Edhe dytonit i kam ndihmu edhe këtina. Nesër kjo ndihmu në djallit tim, a i tjetër, kështu lidhët jeta. Të vërtet. Të jashtu i dorë një tjetërit i sukses, që vetë kur, ashtë ashtu apë jo? Qështë të vërtet. Të gona pak për ndjenjën tonë që më bënë një kongë me këngëtarin e madhë, Labinot Tahiri. E falenderaj shumë Labin, që ka shprej dëshiren që më kom e një bashkëpune me mu, dhe me thonë më qurë shumë banal në karjerë, në këtë rrugë që e kom zhejë dhe me thonë që është shumë e vështirë, edhe falenderaj shumë nga zemrë. Ku e prejsim duetin që kemi me ndëgju na si publik? Unë duetin po e tanë i gjërat i latë spontanisht, dhe kur të ma merë menje mu, e jo ty, zotëni. Na e dhima të. Na e dhina. Ta, të rizdojt, të musilë këtu pak si problemat dhe me, ka din? E nuk e din që, nuk e din që... Na e na problema. Na e na të. O, ti shuj se, ti s'kam, o, ti shuj se... Musafirën s'ku të me njëc. Kanuni shqiptarë për Musafirën më s'ku të me njëc. Musafirën besë nuk e prej, ne. Ja, që ashtë. Dhe që, Dorandi e ka... Sigurisht, fillimet i karrierës tina dhe mundi që do me përparu në skenë muzikore, ka të vështirë dhe të diskutoj, shemën në krasim me neve dyve. Po për me kënuën, normalisht që e donë me kënasi, i ka disa kongë. Po edhe një sen, kjo nuk folë shumë si kërën e ti, zëtëni. Mire ki, të konë, pse mjekra në kërë shuë dhe ti? Shtë është modë mjekra. Ta shtë është modë mjekra. O është modë mjekra? E të unë jashtë, unë jam jashtë sistemi, ta? Të pa ke dollë jashtë. Mas përdo më përzi në të naonë, në trupë, ti, mjekra, shpërka. Po, përdi përzi vetë marrova me ta, prezojt, lem, nga serë, hajtë dhotë, grimëm një pak që ka. Artë, visë të bëjnë pytje direkte, a jesë ndë me mu, a me këta? Ja, ja, ja. Ja, kjo, Ferizajli. Ja, ja, ja. Ferizajli? Ja, ja, ja. A jesë me mu, a me këta, së ndë, artë? Ferizajli. Ja, ja, ja. Në lëshoj misionin jeme, e, o shoku. Me? Që me Prishtinën. Me Ferizaj i vëllonë, ma një e kipon. Me njojnë, apet. Na e në Amerikë, o zëtëni. I Ferizaj? Po Amerika nuk jënë konë një asë gjithë kanë ditë. Në Ferizaj kanë orë me bon stilë. Bon stilë në Ferizaj. Ko me re? Po të fera po re? Po kur dush. Qu? Vesh më zgjera. Ja, po zgjera. Më zgjera, tu të feja, e feja. E, por aty nuk e di. E, të ke djali mirë. Qa dole? Po dhe mirë që Ferizaj janë kaq të lidhën me zveti, se sigurisht bashkimi bënë fuqi, bënë edhe muzikë bashkimi është një shokë jone. Që dhjo zhëndër jetë në muzikë? Unë e kënaj R&B, është një zhëndër pak më ndryshë. A popullohesh me Labin R&B dhe popullore? Po, besoj që kombinohet. A, besara kombinohesh, tash nuk kombe dy mene me hinë muzikë? Kombinohet. Laba, kombinohet R&B-ja me popullore? Qka dushën e kjo më kombinohet mu. A ty, a ky ty të kombinohet? Pse ti s'u kombinohesh? Kjo karjerë më shumë zonë. Bile, bile, ku me bukshu me durë. Për e? Vesë për atër tima. E kësi breakdance me musjellë me kom... Boj, në breakdance. Tu musjellë me kom e tu hjek durët. A tu në përsa una. Kur shosë mima për plaka. A kanë këtë këngëtar të Ferizajt, mi e kanë qështu si ju? Ja, se kanë këtë, po që kjo në muet për trista. Se po ka edhe në Prishtinë që kanë mjekrën, edhe në Klinë atje ku djenë të... Amo, unë fajka të umqyrë shumë seriosisht, dhe me nuk jenë në regullë të qëka ti. Okej, a do një rrugë sonë të shtone, live?
Po më mora ban. Po më mora. Aki kem lash shumë. Ska lidhje. Ska lidhje. Qita që ka pjarë shohën e jo heki shpejt. Del puna, me mirë. Del puna, trujnë terën. Edhe ka pak djek, po s'ka lidhje. Na skena vish lash vish këto, na. Ha? Na vish lash vish këto skena. Që? Që? Më si me neve. Që në pishpë, ama shtoken, ama shtoken. Më si me neve, zë ti. Pishpirik i zona s'ke vish këto, se s'pe dijen ku kiti. O, ku, pas për mu. Ngom, ju të frejzoj, qërem. Dorante dhe lobi. Dorante dhe lobi. Ja. Ju të nga frejzoj, tash se u ledhëm qytet me qytet. Mirë. Ule komën, ule komën. Më nëshme orë me jetu të na. A më të po fejza e lijune? Po, më nëshme më bo. Qysh, me shumë mjekrën? Qysh, se ta jo këna dy lejën, pa problem. A dipse si jemi mikpritës, edhe ferizajlit njën si mikpritësa, më nëshme bo me neve. A do të me shumë mjekrën? Me bo me ju vësë mojë? Ja, qërë, për mjekrët i së mësë janë e, se mujna nesër në emision me orë dhe pa mjekrë, se kemë problem. Po, zakonisht, i kushtojmë rëndësi punëve, harrojmë u rru. A kam lejë kushtën më bojë ferizajt, a veç, si dështë ju i mujë me hi? Po, më nësh. Kushtë e s'ka? Po, nona shemë dhe jote, du të me ndru në bjemnin. Nona jeme? Po. E tash, a do mu bo une, a nona buri frejzojt? Cila? Cili tash këtë rast? Gë. Se jote e ka pas ndru, a? Pa kushtë. Kër ka pas orë për kushorën së verëzaj, e ka pas ndru emni. Bjemnin? Bjemnin, po. A i ka ro mirë? Po, shumë mirë. Po, i pjerë, se... Kërë e ka venin, bjenë, normalisht, dhe gjohë bjenë vend vetë. Po, nona jote, bjenë është? Alloj, vëndam tem, ferizaj që aty aje. Që aty, ka i të ullë. Që ka ndru heqë. Jo, a, po pa i ka pa ndru, dikush, a, a unë me ndru. Jo, bashkej. Tash, a e ka ndru kret, a e ka ndru heqë, a vish pak. Jo, bashkej. Do ban, do zban me ndru. A, do ban, do zban. Okej. Penatë dhe jam mundësujnë, dhe në bjemë në qiknis me mojtë. E unë që jem djallë? Në banë me jam mundësu. E unë që jem djallë, të ashti? Ty ta të alërojnë, a bëjnë a qikë këtë. Shka të bojnë? Të bojnë a qikë këtë. Ku këni pa mërë ju kështu? E do na gjemë s'pët dokë në në tyja? Jo. Aje në sholë. Uraj që këtë s'kejnë a s'dollim, po. A kime votu Labi nëse Labi? Shkojmë për këtar komunës, kandidon? Po, edhe kam e lëbu edhe të shukët e me që me votu krejtë. Labi? Fandirët. E pse për shemur? Qka ka Labi që nuk ka ndikush tjetër? Pse Labi më bëhë këtar komunës? Se këj ko krejtë tjertë si kanë. Qka ka mërë këj? Ketër. Qka mërë? Po krejtë i ko. Po qka o burë krejtë i ko? Po qka ko t'jodi? I ko krejtë në është të thot, është me eri, mund me ngo ma shumë. Su në ngoja, ke po si ngoj, hajtë. A e shkru në jeti komendë i Labit? Ko ma shumë energji. Ko mërë dhe ja bajshirë këtë. Ska të na i në qështu, zëtni. Në qështu, po një ndërë. Sa shukë i keni Labë krejtë ju frizojë që ju një shukë të Labit? Po, Labit me shukë. Labit me shukë, kush fleshë qipë, por shukë jemi. Po, atë që kjoj farë grupi juj, nëse tërë me hi me grupë tonë, në televisionë tonë, sa me sa, sa i një burë të dimë që të bëmi gati edhe na për juve? Ja, gërë, me zvetëmi na me ty nuk shtyhemi. Okej. Ja, na vish mujna më të bëhë ferë të me orme njeve. A, ju të na zvinë, ja? Ja. Po kena vend së du shvrizoj malo burë. Se na këtu, a s'po të ku me hi, pësonte? A jelë me tri kire? A t'banu në vend? A mure t'jallin për ferizojt, a t'banu në vend? Shpetimi si shderi mira, duar drogite për shpetimi. Humorin e zi që e banë me zvetin, a jemi të gjithë shok. Lapi e shok i uni, gjithashtu sonë të kemi shti në rreth edhe një shok tri, që du të bëhë dikëntarë që unë besoj që ka bëhë i mërkut ushëm, sepse i ka mësus të mirë ofër vetës, që e mësojnë mirë, në karrierën e pëmënojnë këtë rrugë të fështirë të muzikës, sonë të e ki një kongë që ki me promovu, ti ki me promovu, unë e Lapi kena me të për cilë për këtu. A pajtosh? Konga ka dojnë, po da një 2-3 muje e visë, sa të të performatë. E kemi pa kongën, dhe ka, dhe mund ka jetë kongën shumë mirë, me shikime në YouTube. Shpesojmë që do jetë e Milabin ka me qenë një hetit vërtet, edhe nuk dëshojnë këtë drejtim. Një urej shumë sukses, sincerisht, që keni fëdu të mirën i me muzikë. Rjedhë nga një familje që me të vërtet kanë kriju, kanë bo muzikë maherë, dhe normalisht kanë athojnë s'ka ka delë. Labë, o qështu? Skena për juve, unë Labi për të qëkojmë prej këtu. Falenderoj shumë.
Molli, molli mu kam me marë, nëse ti nuk t'kam. Molli, molli ti kam me t'marë, nëse me ti nuk jam. Molli, molli mu kam me marë, nëse ti nuk t'kam. Molli, molli ti kam me t'marë, nëse me ti nuk jam. Probleme, probleme na kan dollë, për nuk muj me na nollë. E di që ki me allë. Jena bo për njoni tjetrin edhe nuk muj me nando. Unë t'njo ti shumë mirë. E di që do me mbo. E di që ki me mdi. E di që e ki pështir. Vete nuk e vajsoj. Fajet nuk i kam on. Fajet nuk i kam on. Nëse pati unë jetoj. Molli ka me marrë shumë, molli ka me marrë shumë, molli ka me marrë shumë. Vete nuk e vajsoj, fajet nuk i kam on, fajet nuk i kam on. Nëse pati unë jetoj. Molli ka me marrë shumë, molli ka me marrë shumë, molli ka me marrë shumë. Se vjen ti krejtun e krejti ka me ti fol. Edhe nëse vjen ti krejtun e krejti ka me ti fol. Para qa ka ndodhe dhe ktheo prap te konti. Meshët që kam pull për neve dëve mas shonti. Të këshijat i kembo për vetit këshijat për në njekit. Se njoni tjetrin shumë e dojnë për njënja pëse pim shefin. Se në zemërën kom pos edhe në zemër ki me miti. Ma e mira mbot, ma e mira qytetit. Jete, as njo si te. Vete nuk e vajsoj, fajet nuk i kam on, fajet nuk i kam on. Nëse pati unë jetoj. Molli ka me marrë shumë, molli ka me marrë shumë, molli ka me marrë shumë. Vete nuk e vajsoj, fajet nuk i kam on, fajet nuk i kam on. Nëse pati unë jetoj. Molli ka me marrë shumë, molli ka me marrë shumë, molli ka me marrë shumë. Edhe nëse vjen ti krejtun e krejti ka me ti fol. Edhe nëse vjen ti krejtun e krejti ka me ti fol. Bravo! Bravo, shko parë, ullu. E poshtë publik tu, më falë labë, pra ato dhe i sa, a mundesh pak me mu mardë. Mirë mrava dhe mirë se erdhe. Si gjithë. Këtheu pak, shtu. Aj. Aj, e shqiptarë. Pre me, i kaj t'je? Frizaj, Kosovë e Shqipëris. Ti frizaj, ta? Ullu, ullu, pak, shtu të vani jam. Ullë pak të veni jam që të ullë, shqirë, ja, la, mësë levez, që ullë rriqë shto. Mirë mama, mirë se erë dhe. Anë ju. Shqiptarë, the, a? E kuna je mërë t'i kështu? Kuna i të t'mallit. I labit i, a? Prime, a? Shqiptarë. Shqiptarë amerikanë të kje, të qysh. Qa ki për oko bomen? Po, që ashtë të bëjnë, kam një shkave, që ashtë të përnëzojtë. Original si Barack Obama. La bo është ju t'ja. Mendoj që po. A ty shimë se... E tash këtë rast, atë ka ka ty a grus, po më interesan. Ty mitën si në konë Amerikë. A i ka ka djali babës vet, a nënës vet? Ja, ma shumë i ka ndjohë nënës vet. Grus e zakë, eh? Një të vatrokitit mollë për djallin e Dabire Tahirit që është shqiptari i vetëm që i nxanë në pomi e pak Barack Obamas. E është nga zbartë fësiren. Ti edhe Barack Obama. Bravo. Tregona pak që është ndjenja më konë djallin labit. A është mirë? Qësh...
si cili pinjeve e ko bobën, të ashtu edhe unë bobë, edhe unë kam bobë ljavin, normal, në të jelin. Është shumë njerë, shumë shukë që më vesin, që ka duke me posë bobë ljavin, të ashtu njajt është, kur gjësë s'ka në si. Kam su fëmit me tu fjeshtë, mos më duke kërkush i madhë pas zotit. Fjeshtë, është një mënyrë që ka njerë dhe shtjeshtësia është një rrugdolje një jetë tonë. Ju që të politika, a? Kushe pak, of, pal, of, hangë të sotë e prej. Dhe që është një, kjo para lajmërim që Ferizoj shumë shpet do të bëjmë rekullin të ardhën. Së më thamë me silë, se pritë pas më thamë me silë, me stanë të thamë me rekullin. Të thusë silë, di kështu. A ka të Ferizojt mos edhe një vene, kemë qëtu? Hajde më nësëm të kush me Ferizojt. Qërë në të kërë Qërë dhe në ullës, bërë. Hajde ardë, bravo, bravo, bravo. Hajde dhe kush të metabolinë së është të forë, të bungët, i morë. Lavi me Ferizali. Hajde, hajde, ti, hajde mërë. Ja, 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 tash. Ja, s'ka nevojnë, falë zojë se nuk pova. Zotë një këtë, se i pravdje. Zotë një këtë. I pravdje. A dojnë me këndu, si Bobi? Ja. Konë kënu e... Edhe e kom tash edhe një, e kom... Eltoni të shumë më shumë me aktru, edhe une... Me aktru? E po, edhe une edhe nana ati e lusim që të shkojnë shkollë të aktrimit, sa shumë është aktor edhe shumë me imitator, i shkelqyëshëm. A, imiton? Po, kote fundit po lunë më shumë futbol, po anën ka futboli, e na pe lusim që me shku me aktru, po në nështë të armen, më ndodhë që të ndryshoj. Në falem, artë një mrava dhe mirë se erdhe. Orti banë muzikë. Qo të vërani, mos më bëni, kështë të Ferizoj, se ju bo në lëmë. Ja, ja, ja. Dhe i kongë i babit, shumë shkurt, vishë për qef? Që dhe ndonë dy? Mos e ngushtoj, mos e ngushtoj. Ja, për ngushtoj. Ja, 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 ja. Mos e ngushtoj, Allah, se nga, nuk ka qef ki mu impunu me kënu, e zëtëni. A jo, a? Ja, ja. A bëm pra me emitu babin? Këtë folë në Facebook, në video, të hau video në kështu, live këtë është. Këna është këtë telefon? I jami, përdo, e lirishtë. Se në gjem. Midita... Midita, ma shumë, ma shumë. Midita, mirë më Roma. Shreja pak zoni. Midita në jetë. A ma shumë e dërën kjo pyte nërmal që vjenë mas këtë pyte bobin a momin. Qështë? Kjeshtë të orë të më kanë vetë. Së dhe të du... Njonin pak për shumë. Nona në vetë, më shumë. Nona për si edhe kjo për... Ti nona, edhe kjo edhe nona done e di, sigur. Një do të rokitje për krejtë Ferizojnë, tash. Një do të rokitje për familjen Tahiri, që sonde kemi dy antarë kësaj familje. Një do të rokitje për krejtë Musafirët, që sonde i patëm dhe i tash këtu. Lab, falenderit që nga kënë dëru. Une me prezencën të në këtu, edhe me këta mishte mi Ferizojtë, Dorantin, për dhe shumë tjerë këngëtare, artistat Ferizojt që vinë të shvitimi. Normalisht nuk ka qenë kënë numër që kemi pas me qenë prezent në emision, po kur bëhet fjallë për shvitimin, qëfar do kërkeset që ka, unë ja realizoj për arsye, mi të regu që zërë jam i thjeshti, dhe zërë jam i njeti, labinat si kur që i shafara 5.000 vite. Më në gati, me në këndu një kongë, dhe nasë që shqemi qështu, fokusin e kemi ka ju. Halim dhe e shumë. Ajit, aje gati? Halim dhe e shumë. Come on.
me ty shopra Zamën të kom falla dhe ta fali pra Mes një nati më më fal Zamën të falla Tash më mungon veç fjalla jote Për ty su ndala O më i miri I kësaj bote Zamën të falla Tash më mungon veç fjalla jote Për ty su ndala O më i miri I kësaj bote Shopra, zamën të kom falla dhe ta fali pra Ves një nati me më fal Jetëm për ty une e ja Ondës që i kom une me ty shopra Zamën të kom falla dhe ta fali pra Ves një nati me më fal Zamën të kom falla Tash më mungon veç fjalla jote Për ty su dala O më i mira I kësa i bote zëmër të falja Tash më mungon veç fjalla jote Për ty su dala O më i mira I kësa i bote Bravo Ida, bravo! Bravo Ida! Bravo! Aida, Arti, Labi dhe të gjithë ju që sot jeni këtu me mu, faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit shumë edhe për juve. Këta janë miqet tanë pra të emisionin të Kosovë Show, Labi me shok që i quajnë ne. Shihemi pas pak marketing. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të emisionit për këtë javë Kosovë Show, për të kaluar nga këtu në diasporë, konkretisht në Zvicër. Kompania e fuqishme financiare MS Finance, nuk ka të ndalur me ofertat e saj për klientët të cilët ka nevoj që të marrin kredi, me një interes prej 5.9% maksimum deri në 9.9%. Kurse për të gjithë ju që keni kredi të vjetra me cinc, do të thonë me kamot 11.9 ose 13.9, ju tashmë mundi zaventsoni me kredi me normat të interesit me 5.9 deri maksimum 9.9. Duke filluar nga 5.9, MS Finance ofron kredi në vlerën që ju keni nevojë. Pra, shqiptarë që jeni në diasporë, MS Finance është zgjidhja e juaj që ju të merrni kredi me kaq interes 5.9, maksimum 9.9 dhe normalisht një pjesë të jeni neve në Kosovë sepse jemi kogja kesh për qitë verë. E ne sonte për me bisedu për këtë kompani të fuqishme që është në Zvicër, po që fatëmarsisht që është me pronarë shqiptarë, e kemi teftuar pikërisht pronarin e kësaj kompanie të cilin e presim me një duartrokitje sepse sa herë që ka nevojë shqiptarët në diasporë MS Finance ju lejon kredi. Ato kredi në 90% na vinë në Kosovë dhe ne normalisht jetojmë me këtë ndihmë që i bojnë diaspora vendit tonë. I nderuar dhe shumë i respektuar Recep, një mëma në njësë të jetë. Pa më lodhe si ka lupe. Kuj ka parët, kuj bongën e vetë në Zvizë, tash mësa ka arme parët, po ju hala, ta shomi gjatë mua betit. Mësafiri jonë sonë të është një model, i një bashkatëtari tonë që e kemi në Zvizër, një model i suksesit normalisht, i cili ka shku nga Kosovo para so viteve, ki ik nga vendi i ju i dhe këni shku në Zvizër, para so viteve. Para 19 viteve. 19 vite ka shku në Zvizër, dhe ka kriju një autoritet të fuqishëm bankar në Zvicër, normalisht me punën e ti që e bën, gjithdo familje që jemi të në Kosovë e prek me atë mirësinë, sepse shqiptarët diasporë të ju kreditohen, ato mjetën a i sielin të ne. Të regona pak për
Mos më arë mirë prapë dhe mirë sa erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë. Ideja pse me ha bank, edhe ka të piki kjo ide. Po shikosh, po tim, na jemi tash në mërgatë atje 300 mi shqiptarë për afërsisht, mos gabofsha, edhe qëllimi është pse mu sugjeru një klient shqip, mos mu sugjeru në gjuhën shqipe, kuptan? Edhe ati ka qenë qëllimi që kam pas shok, miq, që gjithzakonisht, kur kam qenë në fazën e studimeve, kanë kërku ndim për mbushin e dokumenteve, kërkesave, si kredive, gjithë, një kosisht më ka lind ideja, edhe jam interesu për këtë drejtim që më ka interesu që për me hapë. Më të rësani pyti për të po konkretisht se në Kosovë jemi tonë kredi dhe në fytë. Ti, a je kredi? A ke morë ti kredi në herë? Do shtë mas shumë të si gjithë. Po thu? Po. Jo, për shumë, ti si pranari i kësa kompanije të fëqishme financiare me shku me hinë kredi në firmë tonë, kështu privat kështu. A të ka ndodhë në herë? Shikon, në biznes ndodhë gjithë shka. Po. Tash, zdo biznesmen që thotë ndodhë e gjohë. Jo, po të bëtë pytë, jo, pytë e jemi këtë ndryshe. Ti je pranari i bankës e mes financë në Zvizër, autoritet financiare. Ashtë. Qohë është një mëngjes, i banë letrat të gashëm dhe shkon të një punëtura jotja me morë kredi. Thu kam nevoj për një 100.000 franga kredi. Edhe aja t'il shën, kredit, punëtura jote, mas një muje thirë, thët hajle pagu e kestin, se si ki pagu. Shikoj jo, kësë më ka ndodhë. Nuk ka ndodhë kur. Kjo dheri tash jo. Të gëllë pak sa punëtori ka MS Finanë në Zvicër, me tri lokacione e përdo këtë ishte me Curi. Tri në Zvicër, në Kosovë. Curi, Lucern. Lucern dhe në Bazel. Kemi edhe një pikë në Lugano, është pjesën italiane atje që bashkëpënojme ta shumë afët. Ndërkoj kemi edhe 10 punëtorë këtu në Kosovë, në Prishtinë. Na jemi gjithsej në administratë me punëtorët, bashkëpunëtorët në Zansë të gjitha, jemi 21 personë. Me mua jemi 21. Do më thonë ti ki 21 punëtorë? Ashtë. Në Zvicër, a janë shumica shqiptarë? Paj, fatmisisht që janë shumica shqiptarë, janë 70% shqiptarë. Gradualisht ne kemi prioritet që në Zansëve nuk i mori vetëm se shqiptarë. Atje është një sistem apo një periudhë shumë vështirë për me gjithë një zanat apo një shkollë tillë në administratë edhe kanë fëmijët e shqiptarëve gjithë mërgjimtarëve atje kanë pak problem për me gjithë për mu inkuadru do të thotë në të rjedha. Edhe unë me gjithë se këm kalu atë rrugë edhe i di se qka do të thotë aja periudhë e kam prunë si ligjë të firmës që në Zansët të tjenë gjithë mund shqiptarë. Pa marë si cilë troja, nuk lunë rëllë, po kemi dikon 3 dhe në 4 në Zansë vite që diplomojnë, këpëtën qdo vitë. A e dinë shqiptarë në Zvicër që kjo kompani është themeluar për një shqiptari? Shiko, ata që më njofi mu personal, po, ata e dinë, po klientela e gjonë, po mëndoj. Klientela e gjonë, për gjithësi nuk e dinë, se ashtë edhe, do është ta gabim, po unë e kam themelu me MS Finance, MS Finance është dy shkronjët e mija që kanë qenën, ka qenë një mendim afat gjatë për mu, edhe unë e kam mendu që do të ju tingloj shqiptarve, po kjo s'tinglon pa të këtësisht i shqip, këtën. Edhe për atë arsye, mendojnë që shumica e vinë Zvicran, këtën, shqiptarë, regioneve tjera, ta që nuk kemi filiale, po ndërko, me ko pas ko, me marketing që po jemi të zhvillu të jo, ndisa vendet tjera e kanë kuptu se shumë shpejt për hapët fjala, që folës shqip, por e din tash që janë kompani shqiptare, nuk e di, të ndajte nuk e di. Të ndëruar shqiptare që jeni në Zvicër, prambojë një mend, e mes financë është e themeluar nga një shqiptare dhe udhitit nga një shqiptare që sonde kemi në Misafirë në Kosovë Show. Nuk kemi thirë se je vetër përnore një bankës, një autoritetit financiarë në Zvicër, po të kemi thirë se se tje djallë human, banë edhe punë të mira në Kosovë, ndihmon shumë familjeve që ka nevoj në Kosovë, Shqipëri, Macedoni, Luginë për Sheves, ka tonë kjo energji dhe ti që 19 vite në Zvicër, ndoshta ke mujtë me harru edhe gjuhën Shqipe, po fatë barësirë se ke harru, po ndihmon edhe shumë familjeve në vendin tonë. Që është për i gjonë këtu familje që po ka nevojë dhe që është për i përgjigjës, në cilën e formë për ndimon? Shiko, unë jam shumë i lidhëm me Kosovë, sidomos me origjinja mi Preshevës, këtë këmë të regu, edhe unë nuk di, kam shku me një moshë tash 18 vjeqare gati në bërëndim, edhe gjithë një ka qenë në kontakti, ka qenë që jo veqonë, po shumica e mocanikve të mija ta që jetojnë bërëndim, me kanë njëtin mendim,
që gjithmonë mendimet janë me zhvillu ekonominë e Kosovës diçka më tutje. Kemi shumë djemtëri, kemi shumë shqiptarë të zot atje. Mos gabosh, në fakultet Zyrit janë diku 1200 studenta. 1200. Ashtu. Ashtu. Edhe unë mendoj që është minimale çka bëjmë na për vendin tonë. Po si nuk je për vendin tanë, s'mundesh më shënë për tjetrin. Ashtu është mendimi jam personal. Amo na do ta kemi energjinë, na nuk do të kur të jemi gjithmonë optimist, mos dozohem këtë mënyrë që se tash po shef në rrjetet sociale disa gjëra nuk ndodhin në Zvicër. Zvicra është shtet i formuar, është shtet që nuk vdes askush për bukë, kupton? E fatkeqësisht këtu mund ndodh kjo, kupton? E ndoshta çka kemi mundësi na me prej mëgimit, mundohemo gjithë është lumt. Ke vënë një investim diku në Gjilan, mbi 5 milion euro investim. Ke ndëtu një lagje që është një lagje mrekulli në Gjilan. Të regona pak, a më fështirësh me bërë biznes në Kosovë, a në Zvicër? Qëri është taj farë dalimin mes neve këtu dhe juve që jeni atje? Qiko, biznis jashtë i njëjtë ku të shkojsh në botë. Po regullat në biznis dalohë që mërishë. Unë nuk punoj vetëm se me Zvicër, po me Kosovë. Po. Jam, edhe në disa truje tjera ishtë rjetë. Ashtu ta imponon puna, klientela, kuptan, edhe kuptohet se në Kosovë është me një infrastrukturë këtë tjetër. Edhe unë kam fillu që prej vitit 2011 mu angazhu pak më tepër me Kosovë, edhe është një fryt këtë ndryshe, që tash jam trajnu në drejtim. Dhe më thonë, e kemë sukit? Ashtu e kam sukit. Sistemin tonë? Sistemin vendorë që e kemi. Ka pozitive, ka dhe gjone pozitive, ka projektin që e kemi bënë në Gjilan, është një projekt një residencë në bëllë me 52 shpi, është apostifakt dedikume për mërgatën. Do më thonë njerëzit që jetojnë këtu nuk kanë mundësi me ble, vetëm mërgata. Pa tjetër, sigurisht, okay. Po. Edhe ata që jetojnë, por infrastruktura e lagjes është pak shmang prej shkollës, gjithë të dinë planeti ku është, restoranti, si kompleks, edhe është prej shkollën, do shta për ata që jetojnë këtu, është pak më e vështirë, do të pas kushtet pak më të mira. Unë jam mundu, me zgjedhë problemin tem personal, kuptan, që kur të vinë pushim, ta kam një rati, një pushim, të jem në qendër të Kosovës, ta shmiqëria, shoqëria, gjitha, na u kanë zgjeru, ta kem ku ta presim dikan, edhe ati ka qenë qëlimi, kuptan, që gjithë mërgatës, që janë ata në qofë se është diçka për ta, janë të misa ardhën, kuptan, edhe kemi pas një sukses që jashtë zakon shumë mirë. Si autoritet financiar në Zvicër, sa ka qenë maksimumi kredi sëlshuar nga MS Finance? Dhe në sa keni të drejt, apo dhe në sa keni mundësi me lëshu kredi? Në kredit konsumatore janë dhe në 250.000 frank që janë me liqë, që i trajnojnë liqë. Kurse në kredit, pa të në shmërije, janë pa kufi. Pa kufi. Po unë që kam dërmjecu, këtam qëllimisht në dërmjecu kredin matë madhe, që e kam, dërë në karierën të ime, ka qenë 24 milion frank. 24 milion frank? Ashtu, 24.6 milion frank ka qenën. Ka qenë një kompleks me diku 117 hyrje, edhe atë e kam dërmjecu. Kompleksin në Zvicër? Po, edhe atë e kam dërmjecu, ka shku mes kompanisë tonë, deri shërbimet notariate që i kemi kryen. Por, t'inglon shumë, për Kosova shumë, për Zvicër janë qmimet lartë, kuptohet. Trona, sigurisht. Të regona pak për shqiptarët, sa morin kredi shqiptarët në diasporë, ose në Zvicër konkretisht? Dërinë sa është kredia ma malo që ti e mban ben e një shqiptari, x shqiptari, për shumë. Se na jemi kretë këtu në kredi, na kretë, si ti banë fëmija 2 vjetë, e shte një hipotekë, hinë kredi edhe mo, dhe sa desë është kredi. Kredia ma malo që unë e kam leju për një shqiptarë, për një familje shqiptare, ka qenë 240.000 frankë. 240.000 frankë. Por është knatësi kur i plotëson kushtet një shqiptari t'il që mundet një mojë 240.000 frankë. A ka shumë të t'il në Zvicër se i plotësojnë kushtet? Unë e besoj që i po. More, të ndashur diasporë në Zvicër, ku përja një parët, neve kogja matis në keni që se jo vlaftije në Zvicër, që njëri po të rekonë që në Zvicër është mirë. A o problem këthimi kredive? A ka kredit këqia? Sigurisht që ka. Ashtë një rating, një ratë shumë e vogël, që dikun
me një përqindje 2.2, 2.3, edhe në krasim me Kosovë, se kemi në formatet apo në shtetet tjera, Zvicra PET është shumë fuqishëm këtë lëmim. Në më thonë, Zvicra është mirë, halo gjendja e këthimit këtë dive, të në otë të merë. Ashtë edhe, ne embrojmë dhe klientelën, kuptan nuk jipët rinis, 25 vjeqarit, dhe 25 vjetë e ka shumë shtirë me një kredit, kuptan. Janë kriteret që duhet mu përmbush, mu plëcu. Jemi shumë strikt në të gjona. Jemi ka policia financiare, si të thamë kështu, gjithmonë në kontrolling. Edhe ata janë përshkru me gjona që ka do shtek dhe nuk lejojmë dhe vetë si kompani, se gjitho kompani që do me punu a fat gjatë, nuk i banë atë gjona, kuptan. Tregona pak që është dogën ty kamotat e bongave tona që janë këtu në Kosovë. A janë normale, a është e lartë norma e interesit, a është që është... Unë e përshprej mendimin temë personal. Profesionist në këtë ushë. Jam balafaqu shumë këtë lëmi. Kam pas shumë balafaqime apo debate me njësë që vinë nga profesionit tjilë si unë. Edhe janë dy gjona. Këtu në Zvicër është dhe me thonë, kamota po cinsi që shpëthuti, është nominal. Këto është efektiv. Qëka do të thotë kjo? Nominal, dalimin mes nominalit edhe efektivit, kërë e përmenme nga 5.9, që e thotë është pak maherët e ndëgjova për neve, aja do të thotë vjetore. Ta ma një shembel shumë shkurt, që përse ti i merë 10.000 frank, për një kësë gjatë 12 muaj, ti pagunë vetëm se 412 frank të na këstë. Për gjithë vitin. Edhe aja zbatuat në tatim. E zbret? E zbret në tatim. Do të si në bastarën dhe ti e zbret gjithë kështin që e pagunti për bankë, për kredi privat, konsumatore, e zbret në tatim. Kurse këtu në Kosovë që e kam pa, thujnë 6.9, 5.9, po është efektiv. Këtë të thotë? Edhe pse kredia... Jo, janë dy loje. Ashtë mashtrimi poplit. Do më thonë, bonga tona po bojnë në efrëdoj bashkëtimi këtu, a? Kjo është atë merë, a di? Të merë, përthu, është to? Për mëndimin tem, është merë, është një me tre dalimi. Do të thotë, grasim e Zvicrën, kjo është? Me përqindin, Zvicrën, që është jashtë këtu, kredit ma të vogla, me gjithse pak janë stabilizu, po flasë për vite 2011-2012, ka qenë haraq, a di? Haraq me letra? Haraq me letra, në kështu mënyrë oficiale. Edhe jam pas shmend kër e kam bo kalkulimin, dikun ka dal 26-27%. Këthimi i kredis? I këthimi i një kredis, po. Të përdojnë që është e të bashme si pas shifrave që ju i përdojnë në Zvicër? Ma shumë ti qka më ka habit, si ka mundësi disa banka që kanë edhe në përëndim, një renomenja e më shumë të lartë me liu diqka tilë, kuptan, me një shtetë shumë të varfë, me një shtetë që ka nevoj për infrastrukturë, për indërtim, për ishvillim, për gjithë qka, këtu do të me qenën për kundrazi, në Zvicër me qenë shtrejt, e këtu me qenë lirë, por edhes nuk e kam kuptu kur. Të në hatë, gjithë qka nuk është me problemi madhë, mundët 27-8, 40, s'ka lidhë dhe ka para bolë këtë venë. A kërë i mëndu në herë me hapë në filial të mes financës në Kosovë? Shpëtim, zdo ditë. Në jafin në Kosovë, po në gjithë trojës shqiptare. Edhe ka shumë nevojë. Unë jemi të bënu në drejtim, nuk du me caktu kohë se nuk e di kur ka thonë Zoti, po jemi të bënu në drejtim me gjithë fuqin, me gjithë stafin që ka e kemi, që me mund me bënë një bankë private, me hapë në Kosovë, edhe që me pasën edhe mërgatës me aletu, ndoshta nuk do të mujmë fillim me shërby në kredit konsumatore popën që jeton këtu, që ka ki ligjit se na jemi tash pak marët kontrolu më pak nga inspekcionit financiare atje, edhe nuk mund është me 300 euro, 400 euro rogë me apliku dikut një kredi këtun, si në bas ligjës Zvicrës. Unë mendoj që ka shumë potencial, ka shumë nevoj, me avlecu edhe më gatës, transakcionat që bonë për Kosovë, janë shumë e qudishme, që na i kemi ato dhona, edhe ashtë mas nevojshmi që me përkonë një bankë që ashtë për mërgatës që kooperatë me Zvicrën. Qatë disi të të qelë në avim him në tre kredi, mësë i ki dërë që lashtë të kemi nevoj pak për kredi. Indëruar, Mohamed, falem dhe që sonë të ke gjithë kohën për Zvicrën me në ardhë në emisionin tonë në Kosovë Show. I tashë është
publiki ju në qenin saltu dhe ju që përna ndishtë në përmes ekranit, kjo është një djallë i ri, një djallë model, një businessman model, i cili ka shku në Zvicër dhe ka themelu një autoritet fuqishëm bankar, që është mirë që shumë shqiptarë që tha kemi në Zvicër, në Universitet Curijit, të ndjekin rrugën e Muhametit dhe të kryojnë diçka që vërtet, ndoshta ja morin lakmi dhe Zvicëran. Edhe një herë e kompanisë ju shumë sukses, ju e falim dhe që sonte ishit pjesë e këti emisioni, falim dhe që e prekrali edhe emisionin tonë në Kosovë Show. Me gjithë dëshirë. Unë e pak që të nëmë piknonë që më në nëmë, rafshë, del ma mirë. Na jemi shumë sinqetë, për ata të nëmë piknonë se është maksimumi. Faktikisht nuk realizohet, po mos dalmi tash në gënjeshtër të klienti, se barën dështë të ndonjë klient nuk i plëtson kurse, duhet me një mënyrë me abonjik, po 90% kemi 7.9 mesatarën. Faleminderit shumë që sot të ishit në Kosovë Show. Të dashur, shikues nga Zvicra, ju që keni pas dilema se kjo MS Finance sa është e Zvicranëve apo kujt është, kjo është e shqiptarëve. Faleminderit shumë. Sukses. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Kaç ishte për sonte bashkë me Muhametin, stafin tonë realizues. Ju përshëndesim, shihemi javën tjetër në emisionin e radhës në Kosovë Show. Faleminderit shumë.